Momenti duke shkuar drejt Tiranës me mos gaboj është një pjesëtar i familjes Jashari, mos gaboj në foton po. Bashk me Lulzim Jashari rrugës për në Tiranë për krahët e Shqipërisë. Forca djema evropiani po na pret. Tani kjo po na pret duket sikur kombëtarja e Shqipërisë është dhe kombëtarja e Albinit. Na vjen mirë që kryeministri i Kosovës e ka këtë qasje, por pse në politik nuk janë kaq nuk merren vesh kaq kollaj sa merren vesh në sport. Në një botë ideale do të ishte mirë të bëhej fjalë jo për kombëtarin e Shqipërisë, jo për kombëtarin e Republikës Kosovës, ndoshta do të tingëllonte më bukur kombëtaria shqiptare. Po. Ku të luanin së bashku, të kishte një ekip të përbashkët dhe të na priste Evropa, ashtu si kundër ne, evropianë, ashtu si kundër ne, vazhdojmë të presim Evropën një lloj si hebrejnë të tokën e premtuar. Po. Për ne, Jeruzalemi ynë vazhdo të jetë. Jeruzalemi ynë është Brukseli. Ende për ka simbolik sot prania Albin Kurtit në stadium? Ka një simbolik e cila sa ka tonin e optimizmit, aq edhe të bën të dëshpëruar. Ata njerëz i bashkojnë ndeshja, i bashkojnë ata djemë të cilët do të ndeshen për ngjyrat e kombëtarëve son. Shqiptarët janë shumë herë më të bashkuar këtej dhe andej bregut të Drinit, shumë më tepër dhe sa do të donin, ndoshta, sa do të mundnin dhe sa do të yshnin për të bërë edhe vetë politikanët. Okay. Pra, atë çka e bëjnë njerëzit, politikanët në rastin më të mirë nuk kanë arritur dot ta bëjnë. Në rastin më të mirë nuk kanë arritur të bëjnë ende keq. Zonja Aqaj, nuk e di nëse ka ndonjë qëndrim i tij, nëse ka ndonjë, po them, ndonjë veshulli pas. Jo, ndoshta mund t'i bëjmë një interpretim ne, sepse Rama sot e fshikulloi pak nga parlamenti. Dhe një lloj sfide mund t'i jetë ardhja e tij në Tiranë. Ndoshta dhe ai Twitter, çfarë ishte shënimi i tij, ishte ndoshta një kase mund të ketë qenë era tjera dhe se ka bërë, se ka parë nevojshme ta shprehë, ta shkruajë ta bëjë publike praninë e tij në stadium. Por mund të jetë dhe kjo. Po. Por unë mendoj e ka edhe një, po them, një hatërmbetje, pa e quaj kështu hatërmbetje, se s'dua ta them diçka më shumë se kaq, për shkak se politika shqiptare ka qenë disi, po them, skeptike me të, edhe ndoshta edhe për çështjen e veriut të Kosovës, ndoshta janë ndarë, ëh, qendrimet politike kanë qenë të ndara dhe ka dashur të bëj këtë, po them, një lloj statement. Është një lloj statement i tij që unë jam këtu, pavarësisht çfarë ndodh, unë jam prapë këtu. Do thotë, leta gjykojnë të tjerët, leta gjykojnë populli. Ka një lloj populizmi në lëvizjen e tij, por këto janë të natyrës së Albinit. Unë për shkakun sot nuk do ta bëj që ai është djalë që pëlqehet apo jo. Patyshim, nuk do ta bëj sot që stadiumi i gjithë në kort të thirrte të triste emrin e tij, ëh. Do të bëj rast. Ma djalë që pëlqehet. Pra ai e shfrytëzon maksimalisht edhe këtë eveniment sportiv. Ndoshta, më tej se ka. Unë në fjalimin se më fal, ëh, mund ta në fjalimin e sot të Ramës, ajo që unë vërejta në ato larushit e veta, një fjalimi gjati, që me i mërdisi mërzitëshëm, edhe jo a i Rama që jemi mësuar ne të ashojim, por pash një loj, s'po them gjelozi, po ishte një loj envjes, ishte një loj ndaj Albin Kurtit, po e ka. Tani, ose ndosha i ka ndodhur këto kote fundit, po e sho që ka një loj jo gjelozie, s'po e them se gjelozie është një gjë më e tepruar për ta klasifikuar, po e ka një ndjesi, domethënë rivaliteti, po e them ndjesi rivaliteti. Okej, ndërkohë, vetëm shumë shkurt, ndërsa është bashkuar me ne edhe Adrin Nurellari, antar i kryesisë së PDK-s, i cili do të qëndrojë vetëm pak minuta, po besoj e ka ndjekur bisedën dhe lajmin që Albin Kurti ndodhet në Tiranë. Para se të jap fjalën Adri, vetëm një koment me qenë se po bën komentin Lorenzo. Në stadium shpresoj shumë që për te brohorimave që do jenë për golat që do bëj kombëtari jon, golat e shpresuar, do të shikojmë edhe shpalosjen e një frustrimi të publikut. Me siguri do të ketë brohoritje pro njërit, ndoshta brohoritje kundër tjetrit, po të cilat shprehin frustrimin e qytetarëve të cilët thash edhe një herë, janë shumë bashkë se sa politika ka mundur të bëj veten dhe qytetarët. Okay. Ky do të jetë refleksioni i parë dhe ky ndoshta është një leksion jo për ata që do luajnë në fush, jo thjesht për spektatorët që do të jenë
në shkallët e stadiumit, po për politikën e cila do të gëzoj sot në darkë, shpresoj si të gjithë shqiptarët kudo që t'jenë. Okej, Adri, përshëndetje. Ke një Shqipëri të madhe atje. Ke shqiptarët e Tiranës, të Shkodrës, të Prizrenit, të Prishtinës, të Tetovës, të Kumanovës, të gjithëve. Mjafton të shikosh atë pamje për të kuptuar se sa demode janë ca koka të nxehta të cilët ne i kemi ende të trashëguara nga shkuara jonë fort e largët. Okej, me marrëdhënien që duhet të ketë Kosova me Perëndimin. Nuk është ky lajmi sërish, sepse ky është një informacion i vjetër për mënyrën e ndryshme se si shikojnë arritjen e një objektivi të njëjtë, të dy kryeministrat. Qoftë Rama në Tiranë, qoftë Kurti në Prishtinë, nuk kanë asnjë diferencë për qëllimi final, pra njohjen përfundimtare të këtij realiteti geopolitik të pakthyeshëm në rajon, siç është Republika e Kosovës. Problemi është diferencat që ata kanë, shpesh edhe shumë të thella për rrugët, mjetet dhe mënyrat se si mbërihet atje. Lajmi i vërtet për mendimin tim qëndron ndryshe. Dhe gjithë. U desh vetëm 3 orë që gjithë klasa politike shqiptare në Tiranë dhe në Prishtinë të bëheshin bashkë për të dënuar agresionin terrorist që një organizatë terroriste si Hamasi, 2000 kusur kilometra larg Tiranës, bëri ndaj Izraelit. Të gjithë bashkë ishin unison, asnjë diferencë, asnjë dallim, të gjithë në një qëndrim i cili rezononte me qëndrimin e gjithë botës demokratike dhe perëndimore. Ka 3 javë për të bërë një rezolut, pra atje ku na dhem ne, pa. Jo tek thembra, po tek zemra e Akilit. 3 javë. Dhe edhe pse u miratua, prap në sherr, prap në shamat, e prap të ndar, të dukur si kur u bashkuan në formën ato dy faqe rezolut, dhe të ndar në gjithë shka që farë than, nga njëra tjetërën. Mi prap, dy faqe. Vetëm një. Një faqe. Cop, një reck. Falenderoj. Një rrecë për Kosovën. Pra e kam sjell. Një rrecë për Kosovën. Jo, nuk e them dot atë. Jo, jo. Sepse ajo rezolut mund të ishte që të nesërmen e të entes të datës 28 shtator, në 24 ndodhi drama në veriun e Kosovës, në 28 në një seancë të posaçme kuvendi i Kosovës miratoi rezolutën e saj, së paku të nesërmen, kuvendi i Shqipërisë do të duhej të ishte mbledhur urgjentisht dhe të miratonte një rezolut që të thoshte mbështesim fjalë për fjalë në frymë dhe në përmbajtje rezolutën e kuvendit të Kosovës. Shikoni çfarë ndodhi. Po kështu si në Tiranë dhe politika në Prishtinë është kaq e distancuar dhe polarizuar. Kaq shumë janë të ndarë nga mënyra dhe nga qasja e opozitës ndaj pushtetit dhe anasjelltas. Një lloj si në Tiranë duket sikur ne shqiptarët më shumë se sherrit i frymë urrave të sherrit dhe kemi si një sport kombëtar këtë gjë. Ama në atë javë dramatike të gjithë u bën bashk ndaj një kërcënimi të jashtëm. Po. Në Tiranë edhe mbas 3 javësh një lloj si tsunami bie tërmeti dhe dallga vrasë se shkon kohë më pas del në breg. 3 javë, ajo që doli në breg, ishte sërish e njëta dalgi, nati, urrejtje, blasfemije, reciproke, ndaj të palve ndaj njëri tjetrit. Po. Ku rekordin edhe një herë e arriti si gjithmonë i paharrueshmi Sali Berisha, dhe nëse do të besonte Berisha atë që tha Saliu për fjalimin maratonomak të Edi Ramës, që shkruar resht për resht e gërm për gërm në Beograd, atëre kjo do të ishte fundi dynjas. Socialistët, deri diku, kam përshtypje me gojën e ministre Spiro Palli, bën një kthes edhe të befasishme, dhe kur thonë, nuk ka tradhtar mes nesh në kuptimin klasik që i jepet e kësaj fjale në Shqipen Balkanase, por ka shqiptar të mirë, ka shqiptar të këqinj, ka njerëz të cilët në emër të pushtetit arrin të shkelmojnë dhe atë që duhet të jetë më thelbësore për gjithë kënd. Ndoshta në këtë drejtim ka dhe simbolika e foto. Në fund fare, pavarësisht të gjitha rrethandave. Ashtu siç thoshin dikur marinarët e vjetër kur dilnin në Adriatik që thoshin të gjitha errët të çojnë në Durrës.
Sot ne mund të themi, dhe dur si unë shikon nga Perëndimi, ja, që është një port i Tiranës dhe i Prishtinës në të njëjtën kohë, të gjitha errat në Prishtinë, sot e nesër, pavarësisht se si do të dojë njëri apo tjetri, ti kaloj apo ti devijoj, të gjitha errat do të kalojnë nga kulla i jasharve. E i mars, i përflakur, i okay, pra, shumë po, viteve po më parë tashmë. Nuk ka nga ti ambaj edhe Albin Kurti, ati ande do kalojnë. Të gjithë do të kalojnë ande.